Jemi dëshmitar të një sulmi të pandalshëm ndaj vlerave demokratike, nga autokratët që e shohin demokracinë si kërcënim të drejtpërdrejt për ambicjet e tyre. Sa më e madhe të jetë dëshira e tyre për të minuar demokracinë, aq më e madhe duhet të jetë vendosshmëria jonë për të luftuar. Jam krenare që qëndroj në këtë podium të sotëm për të ndarë me ju një këndvështrim në historinë e Kosovës, si tregimi shpresës, si tregimi demokracisë që jep rezultate. Si që dini, Kosova kufizohet me Serbinë, vend që është dëshmuar të jetë dore zgjatur shumë lojale e Rusisë, që përpiqet të luaj me ato lojrat e Putinit në Ballkanin Perëndimor, duke hapur një front të ri ndaj Perëndimit. Kështu Rusia do të arrinte shpërqendrimin e vëmendjes nga Ukraina. Kjo do të ishte shumë e nevojshme për ta. Ne punojmë bashkë me aleatët tanë e NATO-n, që Kosova të jetë e sigurt e stabile. Kjo është një gjë që e bëjmë çdo ditë e çdo orë.